Opi poru bo, ta shtikta du të me marrë vendimet e na du të me performu. Ok, Valen, kemi parë mungesën tënde në këtë grumbullimin e fundit. Kendi, ka posën dhe një arsye pse nuk je ftuar, apo ka qenë vetëm zgjedhje e trenerit në bosë të... Kemi më konë lënduar, po edhe zgjedhje e trenerit. Së mëj me muhu që, zdi, a i ka vendimet e veta që respektojnë të rëtësisht, po edhe bashkë lojën e fundit para se erdha për Kosovë, do më thëmë, për Bëshimu, lëndova shumë keq, ka shpina, tash jam shumë a mirë, e falenderoj shumë skifteri i Merin, sa një mem ka pru në vetja pet, e punoj shumë me to, edhe kum pru edhe të kumtarja pak i, kum ka pas nevoj kumtarja për një person si aj, e gani mu shumë, shtu që tash jam mirë, edhe besoj që edhe Kosova ka me shku në milim tarë. Po shpresojmë që tjetë ashtu. Valon, qëfar me ndonë që i ka munguar Kosovës në këto ndeshjet e fundit? Dhe a me ndonë se do të rikthehet, si që te keni pretenduar në disa postime në Instagram, duke thënë që do të rikthehet në një formë të mirë? Unë e besoj që po. Unë në fillim dëshmja njës për vetë vetës. Unë e gjithmonë për Kosovën nuk luj për Valon Berishën, po luj për kompëtorën teme, do me thonë për venin tem. Edhe besoj që është dëlejtor që e ka të privilegj me lu, për kombinë vetë duhet me bo atë sen, edhe mu bashku, ta mon kretë, se kem, për një me lejtor, kem kapacitet, duhet mu bo futboli luet si familje, do me thonë, unë për ty ti për mu. Me mëri qatë nivel, zdo lejtor, edhe normal ka nevoj për një trener, se treneri është strategu, do me thonë, aje qetë në regullat edhe rrit nivelin e lejtorve edhe rrit atmosferin edhe konkurencën e shumë sene. Me pru qatë ta në nivel, besoj që mund me pas shumë rezultatet mira në tarmën. Okej, Valen, a po vrejt që i ka mungu pikrish një futbolist si ti, që ta frej grupin të tjenë gjithë një, pasi që u vrejtë edhe disa mës pajtimin e përndeshje edhe nga futbolistët e pomë dhe deklaratën e Amir Ramanit që tha asë që nuk përshkanë si gjithduhet. Unë besoj që sa kom lu për Kosovë, ku kom lu, jam edhe i lindëm pak si lider, adin e kom pas gjithmonë pej fëminis. Nuk i kam atë problemat rol heqë edhe i kam shumë qef se nuk e shikoj vetë vetën e shikoj fitorë, gjithmonë menoj për me fitu, se senet e mira vinë si të fitonë. Fitën ekipa, fitën edhe të vinë, do me thonë edhe, për shemull, nashta, adhe babi gjithë më thetë, je tip lejtor që i kitë shumë sene të mira, që nashta lejtor tjerë nuk i kam, por nuk lëgjuhës ma statistika, o mas veç golla, o e lunë për ekip, e tani qatë vjenë, e unë më besoj shumë në atë sen, me posë sa ma shumë lejtor, me qatë mentalitet, besoj që mundë me mëri shumë. Okej. Pas huazimit në Australi, tani do të riktheheni në Francë. A do të qëndrësh të skuadra Rams, apo do të ndryshosh ambjent? Kështë ka shkuaj, na. Ja, ta këqyrum, edhe një vjetë kam kontrat. Gjo mi lungë tërë që jam fizikisht mirë, që aja kryesoria, ta një vendimet morën normal, qitë për judhë, a rria, a qëndrëj atë ku jam, ose a shkaj në e kënd tjetër më varët, edhe normal, qka thet ekipe atje, sa jem nërë kontrat, edhe normal oferta që mujnë më ardhë. Po duke që kështë në formë edhe fizike, a pret që të grumbullosh në grumbullimin e arshëm të Kosova, apo e letë gjithë në dorë të përgjesit të ri kushtë dhe që të jetë aji? Normal, po adin tashtë besoj shumë në vetë vetën në kualitetet mija, në fund funit trenerit dhe të me vendosë kush ka më orë dhe kush ka me luftu për kombin tonë. Po unë jam gjithmon i gatshëm, unë jam morë për Australi e komilu këtë, do më thonë musë më ka interesu asë ku, asë apo lëndona, asë jet lag asenë, unë kur vivi me gjithë. Sa është të vështirë, për kërështë këtë transferimi jetë në Australi e bëri pak të vështirë këtë ultimin, për ty e kam fjallin si futbolist, pasi që është kogja një kohet gjatë ultimi prej Australis në Kosovë. Po, edhe sen i parë që këmë thonë, unë, kur do që më thyrë, unë jam i gaqëm për Kosovë, së më interesan ku jam, kur më thyrë shtjeti jam, do më thonë, unë e një vetën si privilegjë. Sa do kohë që kam, për shemë, unë i kam 30 vjetë ashtë, e di për shemë, fundi karierës po vjenë, 4-5 vjetë. Kam qef me nëzirë maksimumin halos, është për shedhe lejtor në kulmin e karierës të vjenë, 35, 36, Benzema, Messi, krejtë. Të më thonë, gjithë sen është e arritshme si ti e dënë. Unë e du futbolën, si du veç për punë, për pare, për qapodione. E du se ma ka jep zotit edhe e kum shfridzu për me mri ku jam. A si do mos kërë është fjalla dhe për këmëtore në Kosovës? Normal.